është mandati më i dobët ndonjëherë qeverisës në Republikën e Kosovës. Dhe këtu nuk janë vlerësime të opozitës, po mund të verifikohen në teren në secilin prej sektorëve, një nga një nëse shkon në për sektor, ti e shoh që nuk janë realizuar premtimet jo se jo, po nuk janë ndërmarrë edhe veprimet kashi situatave të krijuara që ka pas nevojë për ndërhyrje të qeverisë. Tek premtimet, pra, në aspektin ekonomik, gati që nuk ka asnjë projekt të madh kapital që ndryshon situatën ekonomike në vend. As projekte që janë lënë gjysmë nga qeveritë e kaluara nuk kanë shku për pare. Premtimet në arsime në shëndetësi kanë qenë mashtrime të perfide të qytetarëve edhe të sektorëve të caktuar të zonë. Me pati tash kryeministrin që shkon edhe promovon sallat caktuara në kuadër të shërbimit spitalor të Kosovës, ndërkohë që 4 vjet nuk bisedon fare për sigurimet shëndetësore ose për sistemi informatik shëndetësor ose për të rregulluar një herë për gjithmonë furnizimin me barra nga lista esenciale ose ofrimin e disa shërbimeve më të specializuara brenda QKK-s, mënyrë që njerëzit mos kenë nevojë të dalin jashtë. Në fushën e arsimit është e njëjta gjë.